Demokratike. Legjana do të votojnë Partinë Demokratike, sepse Partia Demokratike është parti e vizionit. Sepse Partia Demokratike do të hap rrugën e jetës ashtu si duhet. Konkretisht. Sepse cilat janë 2-3 gjërat e para që duhet të ndryshojnë në mënyrë imediate në Lezhë? Në mënyrë imediate në Lezhë. Vetëm se s'ka kohë, lutem. Ato ju, si qytetare që shihni, që do donit që të ndryshoheshin me njëherë. Po, atëhere, investimet, hapja e vendeve të punës, angazhimi i rinis në qeverisjen vendore, dhe kjo është një ndër prioritetet e bashkisë së ardhshme, sepse ne ndërkohë jemi duke u marrë edhe me programin, se është shpejt. 2018 investimet në bashkinë e Lezhës ishin 20 milionë. Atëre, përfundoj zonja Xhej, vetëm diçka, po nuk ka kohë. Do ta them patjetër sepse tani zotria po flet me shifra, unë do flas me atë që shohin qytetarët. Janë investuar 2018 për gjithë vitin 2020. Jo, do ta them të të lutem. Po flasim për strategji, ju lutem, Ermal, mos të lutem. Folët për kryetar bashkie, ju e dini shumë mirë që bashkisë e Lezhës në kohën e qeverisjes së demokratëve nuk i është dhënë asnjë fond. S'ka pas asnjë projekt, kanë qenë totalisht pa. 11 projekte e keni publikuar vetë, ka pasur 11 projekte dhe qeverisje. Janë aplikime në projekte që nuk janë marrë parasysh nga kryeministri. Aplikime në qeveri nuk kanë shumë. Po ma thuj një projekt që është aplikuar në përshkitu. Shiko, unë do të flasë qytetare. Dhe të lutem shumë, po, jam banorë e një projekt që është kërku. Do të flasë dhe si opozitare. Tani, atërë, duhet të referohem tabelës që keni ju. Jo, të lutem, nuk keni, bashkia përfundoj. Jo, në që është do flasë atë se nuk kam ko. Bashkia e Lezhës ka qenë e njerëkës. Dhe, fatkesia është kjo. Jo, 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 si e njerëkës. Nëse një dhe këtë ka paguar, e kanë paguar qytetarët lezhjanë. Prandaj Lezhë do votojë të djathtën. Ju falenderoj shumë që keni punuar, ju falenderoj shumë që u bë pjesë.